Vendimi i gjykatës Tiranës që një kongresin 11 dhjetorit të Sali Berishës dhe mundësori kthimin e këtij të fundit në krye të PD-s është një atentat që i bëhet rinovimit të Partisë Demokratike. Një PD që nuk është pronë një individi, ku kryetari kritikohet haptas dhe jep dorëheqjen reale pas dështimit elektoral, ku komandohet kryetar një djalë i ri i formuar, inteligent dhe i papërfolur për korrupsion, ku ka debat real dhe përplasje idesh e fraksionesh nuk i intereson as Berishës dhe as metës e kryemadhit. Aq më pak i intereson Edi Ramës që e ka transformuar PS-n në bunker personal. Pikërisht kjo PD post-berishiste po linte pas dorëheqjes së Bashës. Për herë të parë që nga themelimi i saj në Partinë Demokratike kishte debat të hapur dhe demokraci reale. Për herë të parë në historinë e kësaj partie, grupi parlamentar kthehet në një institucion që nuk është zgjatimi kryetarit. Hera e parë që ky i fundit jep dorëheqje reale përballë dështimit elektoral. Për herë të parë në historinë e kësaj partie antikomuniste, vjen në krye një djalë i ri si Enkelejda Libeaj që përfaqëson shtresën e të përsekutuarve. Një jurist i shkëlqyer i shkollës së magjistraturës, një djalë inteligjent dhe me integritet, nga politikanët e rrallë të papërfolur për korrupsion. Për herë të parë në historinë e saj, PD-ja po ndahej nga trashëgimia berishiste që e ka dënuar atë të jetë përjetësisht parti e dytë. Largimi i Bashës ishte ndarja me produktin e fundit që kishte prodhuar berishizmi brenda saj. Ardhja në krye të PD-s e Enkelejda Libeaj shënonte një mundësi të artë për transformimin e kësaj partie në alternativë qeverisëse, duke krijuar një identitet politik të ndryshëm nga PS-ja. Në vend të Berishës si komunist, të përfshirë familjarisht me korrupsion dhe non grata, PD-ja tashmë kishte një kryetar nga familje fisnike dhe përsekutuar prej komunizmit. Juristet profesionist, inteligjent dhe me integritet, i papërfolur për korrupsion. Kjo ishte e papranueshme për dinozaurët tan politik, që mbajnë dhe riprodhojnë pushtetin me filozofinë një mutë jemi të gjithë. Një parti demokratike e rinovuar, nxirrte jashtë jo vetëm Berishën, Metën dhe Kryemadhin, por edhe Ramën. Ndaj procesi i rinovimit duhej shtypur që në filiz. Shpresa duhet shtronjosur, sepse vetëm dëshpërimi dhe mungesa alternativës mund të mbajnë gjallë sistemin ton të kalbur politik. Këtu hyn në lojë vendimi i gjykatës, që më shumë se juridik ishte politik. Ai jepet pikërisht në momentin kur PD-ja hyn në një proces rinovimi, duke u ndarë përfundimisht nga berishizmi, kur ajo shënon disa standarde demokratike që nga dorëheqja e kryetarit Basha dhe vendosja një kryetari të ri që nuk është zarja askujt dhe deri te debatet e brendshme që do rënditin bukeret politik kundërbues që janë shtëpia e Lirisë dhe PS-ja. Të kuptohemi, nuk kemi të bëjmë me konspiracion. Bashpunimi mes dinozarëve politik është logjikë e hapur dhe as pak konspirative. Gjykatësi në fjalë nuk e mori vendimin pro Berishës, thjesht sepse është mik i këtij të fundit. Në traditën tipike të drejtësisë sonë të vjetër të paformuar, produkti i dyshës Berisha Meta, gjyqtari në fjalë e di mirë se vendimi i tij jo vetëm nuk i prish, por i bën punë shtetit. Ndaj mund të merret në mënyrë skandaloz, jo vetëm në konflikt të pastër interesi, por edhe në mungesë të palëve. Ndryshe nga analistët tanë të ndritur, gjyqtari në fjalë e kishte kuptuar shumë mirë se pushtetit i duhet një PD e berishizuar dhe jo e rinovuar. Me këtë vendim ai vret dy zogj njëkohësisht. I bën der dhe mikut të tij Berisha dhe pushteti Rama që mund të rri qetësisht në pushtet me një PD ku kryetari plak është non grata për korrupsion familjar. Kloni Berisha dhe Gastori Meta janë ato që i duhen pushtetit socialist për të vazhduar të vjedh fondet publike me skema si ajo e inceneratorëve. Opozita e rrugës qerr dhe denoncimet e tyre ndaj kriminalit Rama dhe rrezikojnë shumë pak të fundit sepse komisionet hetimore parlamentare që me qësi dhe fakte i tregojnë shqiptarëve skema skandaloze të vjedhjes së pasurisë publike. Komisioni hetimor i inceneratorëve e tronditi qeverinë Rama sepse e vendosi opozitën në normalitet, duke i treguar opinionit publik jo vetëm babzin korruptive, por edhe mungesën e profesionalitetit të një pushteti që mburej se ishte modern dhe kompetent. Ishte ky komision që ushqeu revoltën dhe protestën qytetare që u shfaq pak më pas në rrugë nga shoqëria civile. Një qeveri që vjedh haptas nuk ka moral të kërkojë sakrifica publikut. Ndaj ishte e nevojshme të zhvendosemi njëherë vëmendje nga skemat e korrupsionit qeveritar dhe nga protestat sociale. Duhet rikthyer cirku politik me opozitën e denoncimit dhe jo të alternativës, të rrugës dhe jo të parlamentit, të protestave që prodhojnë trullosje, lodhje dhe refuzim tek opinioni publik. Duhet opozita që është në konflikt të hapur me faktorin ndërkombëtar që refuzon reformën e drejtësisë sepse ajo mund të eliminojë gjyqtarë, të cilët japin vendime që i bëjnë punë pushtetit në qeveri dhe opozitë. Me pak fjalë, duhet rikthyer anormaliteti i thellë politik nëpërmjet të cilit legitimohet pushteti aktual. Në këtë pikë, interesi politikanëve të fortë Rama, Berisha dhe Meta përputhej. Midis forcës dhe drejtësisë, gjyqtarët tan rrallë zgjellin këtë të fundit, sidomos kur nuk kanë kaluar vettingun. Ndaj atentati që ju bëri rinovimit politik të PD-s nuk është as pak konspirativ. Ai është një produkt i një sistemi që mbahet gjallë vetëm duke riprodhuar batakun politik ku ndodhemi.